الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. تجد فعلن دريمة أظريمة لا دريمة أن برا الله كريوسن أبسلوت الله نفعلن دريم بيتين ديم دفعلي كالكويم صلوات السلام الدعاء تونا متن غروتا يشبريهم يا درسوي محمد صلى الله عليه وسلم فاميليس اتي شوه دي تي دي جيث اتا تسري دي پاسوان پو پاسن دي چه دي پاسن روغن تي ديري نديتن جوكيمت تندروار تي شكوز بلزا دي موترا كدو چه يو ينين دوكنا ندیکو نپرميت تلویزيون بيسا يو پشندس نو پشندين اسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باتي هم شيرا رحمتي برچيتي تمالي دزا چوف ميو فاميليات يو اي دي تداشرت يو اي يمي نا امسيون اسلام دي يتا امسيون كو i cili organizohet nga ana e Këshillit Bashkisë Islame, ku si çdo herë që kemi cekur dhe po e cekim se ky emision ka të bëjë me mirët apo tematohen tema të ndryshme, tema fetare, tema të cilët na interesojnë neve këtu dhe juve kudo që jeni, duke u munduar të këshillohemi dhe duke u munduar të përmirësohemi me dinin, me fjalën e Allahut, Kur'anin e Kerimit dhe thënieve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Dhe padyshim për të folë për këto tema dhe për bashkëbiseduar ftojmë Hoxha Allah dhe imam të ndryshëm, ku sot për të folur për një temë shumë të rëndësishme, ku vetë Allahu i madhruar në fakt për këtë temë, për këtë gjë ka folur shumë. Tema është drejtësia dhe rëndësia e saj në zhvillimin e popujve. Dhe për të biseduar dhe bashkëbiseduar dhe për të folur për këtë temë kemi ftuar Hoxhën e nderuar, njëri doktor i shkencave islame, Hoxh Efendi Edip Efendi Abazi, njerit imam i xhamis Bamir, se hoxhë fini mesej në programin tonë. Allah ju nderoft. Do flasim për një temë, drejtësinë, ku Allah vetë në Kur'an thot inna Allaha ya'muru bil 'adl. Vet Allah është i drejtë dhe Allah i madhruar do thot urdhëron drejtësinë. Në këtë rast një këndvështim tjetër do të flasim drejtësia dhe rëndësia e saj në zhvillimin e popujve. Si hyrje apo si fillim dëshiroj të bëj këtë pyetje, se sa është e rëndësishme drejtësia. Na e përmendëm ajetin kuranor, mi po besoj dhe do të shtohet shumë në këtë pytje. Sa është e rëndësishme drejtësia në fenë islamet? Cilë është roli i saj? Alhamdulillah, wa salatu, wa salamu ala rasulillah, wa ala alihi, wa sahbihi, wa mërë ala. Gjitha lavdë dhe falëndërimet, qofshin për Allahun Gjellë Gjellaluhu, ati i takojnë dhe prej ti ndim, falje dhe zim kërkojmë. E salavat dhe selamat që ofshim për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe gjithë pasustit e ti ide në ditën e fundit kësaj bote. Natyrisht, hoxhin dhe unë fillimisht ju falenderoj për ftesën, lutem Zotin xhel nashanu që gjatë këtyre minutave që dhe të jemi bashk të mundohemi që të shfletojmë diçka prej kësaj, prej thesarit të madh të fesë islame lidhur me këtë çështje. Sa i përket të flitet për drejtësinë, është çështje e madhe dhe e rëndë, për arsye se të jesh i drejtë është diçka shumë, sidomos në kohën të cilën jetojmë, është sfiduese. Natyrisht ju e cekët këtë ajetin kuranor ku Allahu xhalla xhelaluhu urdhon në drejtësi. Inna Allaha ya'murukum bil 'adl. Allahu ju urdhon juve me drejtësi. Por se ajo është nuk është vetëm thjesht urdhri Allahu xhalla xhelaluhu. Qofse marrim dhe meditojmë ajetet kuranore që Allahu xhalla xhelaluhu ka fol lidhur me këtë çështje apo me këtë them ndryshe fenomen i drejtësisë e cilin kohën cilin po jetojmë natyrisht është duke humbë dhe duke u zbeh ditë pas dite. Por se neve si musliman, alhamdulillah, jemi ata të cilët e besojmë Zotin me gjitha atributet dhe cilësit e tia, dhe natyrisht ne edhim se Allahu Gjellëshanuhu ka atributin e ti, ka emrin e ti, ka cilësin e ti, el adl, është i drejti. Dhe natyrisht drejtësia absolute i takon Allahu Gjellëshanuhu, edhe ajo si këtë botë ashtu edhe në ditën e gjykimit kur do të ndahë në drejtësin ai Allahu Gjellë Gjellaluhu cilë ka emru vetë vetën e ti el adl, pra gjykatësi suprem, gjykatësi i drejtë suprem që Allahu Gjellë Gjellaluhu. Mirë po, si që thamë, në qofë se marëm ajetet kuranore, naturisht djetartë islam kanë folë shkenstartë për qështjene drejtësisë. Por se në qofë se marim në esens islami, pëse Allahu Gjellë Gjellalu në shumë raste
ka përmend drejtsinë, ka përmend drejtsinë përse jo vetëm thjesht sikur urdhër I Zotit. Por diçka më të madhe. Këndvështrim më të gjerë. Më të gjerë. Bile bile Allahu xhalla xhelaluhu në surën Hadid në ajetin 25 Allahu xhalla xhelaluhu tregon se drejtësia thjesht nuk është vetëm urdhër I Zotit. Por është diçka edhe më tepër, është diçka për cilën për cilën Allahu xhalla xhelaluhu thot laqad arsalna rusulana bil bayyinat. Ne I dërguam të dërguarit ton me argumente të qarta. Ma anzalna ma'ahum al-kitab edhe ne zbritëm atë pra me ta me pejgambert edhe librat e tyre wal mizan edhe peshorën e drejtësisë për çka li yaqumu an-nasu bil-qist që njerëzit të veprojnë me drejtësi. Pra këtu Allahu xhalla xhelaluhu na tregon se drejtësia thjesht nuk është urdhër I Zotit, por se fen dhe pejgambert Allahu I ka zbrit dhe I ka dërguar për të vepruar njerëzit drejt. Pra drejtësia nuk është sipas këtij ajeti kuranor Allahu xhalla xhelaluhu na e bën të qartë se drejtësia thjesht nuk është vetëm një farz prej farzave apo një detyrë prej detyrave të muslimanit, por është thjesht diçka për cilën Allahu xhalla xhelaluhu ka dërguar pejgamber wa anzalna ma'ahum al-kitab dhe ma ata e kanë zbritur edhe librat. Pra Allahu xhalla xhelaluhu për shkak të drejtësisë ka çuar pejgamber tek njerëzit edhe ka zbrit libra. Dhe kjo do të thotë se në esencën e islamit, aty thelbi I islamit është drejtësia. Pra, Allahu Gjelle Gjelaluhu, si të mos ishte kjo ajet, në farë mënyrë dhe të alinim, inë Allah e emurukum bil adhëm, Allahu Gjelle Gjelaluhu, një urdhëram juve, me drejtësi. Dhe të ishte thjesht një urdhër, Allahu Gjelle Gjelaluhu, dhe në farë mënyrë dhe të ishte një farz prej farzove. Por se kjo, natyrisht është farz ajo absolut, diskutohet për diçka, ajo që ajeti I surës Hadid na tregon është se Allahu Gjelle Gjelaluhu pejgambert I ka dërku për këtë qështje, që njerëzit të bëhen drejt. Librat I ka zbrit për këtë qështje, për që njerëzit të bëhen drejt, nga se njerëzimi pa marë parasysh, qëfar ideologjie kanë, qëfar fej të akojnë, kështë më radhë, I të njerëzimi është pra invarun prej drejtsis. Dhe se është diçka thelpsore, është esenciale, është diçka që njerëz nuk mund, në jetë e njerëzve në varët prej drejtsis. Dhe këtu shohim që thjesht drejtsia nuk është vetëm një obligim dhe një detyre muslimanit, por është një diçka që ai duhet muslimani dhe thjesht shoqëria islame, jo vetëm një individ, nëse do të shohim edhe konceptet e drejtësisë, se çka është drejtësia në fakt, ajo nuk është vetëm drejtësia siç ne e paraftyrojmë në konceptin e ngushtë të fjalës apo të termit drejtësi, çka më qartë. Ai është diçka më gjatë ku prek gjitha porët e jetës, I prek gjitha elementet ditore me cilat ne ballafaqohemi. Pra është diçka që Allahu xhalla xhelaluhu na tregon se thjesht li yaqumu an-nasu bil qist, ne I dërguam pejgambert edhe me ta librat që njerëzit të gjykojnë drejt, njerëz li yaqumu an-nasu bil qist, që njerëzit ta çojnë në vend drejtësinë. Nuk është çështja vetëm drejtësia, pastaj në aspektin e një gjykimi, por se drejtësia prek gjana shumë të rëndësishme dhe ajo është e lidhur dhe thot e me jetën e njerit në gjdo moment në gjdo sferë të jetës aty tash dhe të shohim naturisht me drejtësi dhe thot ko Allahu Gjelle Gjelalu pastaj ajetët ka shumë që Allahu Gjelle Gjelalu ka përmend adlin dhe ka përmend kistin e cila ka el adl pra është drejtësia dhe el kist në zithashtu është prej termeve që Allahu Gjelle Gjelalu ka përmend për drejtësi. Por së është interesant se Allahu Gjelle Gjelalu hu I thret musliman të mënyrë që ata të jenë të drejt edhe ndaj vetë vetës tyre. Në qëfëse është fjala edhe kunder vetë vetës tyre, ata të gjykojnë drejt. Edhe pse në fillim në doku të hidhur neve kjo, po nëse marim parimin e fes dinit Allahot, si të mos të
fjalës Allahut Kurani Kerim, edhe pse është e hidhur, do thotë ndoshta nuk mund të jetë pranuar, por në fakt ndaj vetvetes tonë do thotë dush me çani drejt. E kemi hedhin Kuranor të surës Nisa, ku Allahu xhalla xhelal na thot ya alladhina amanu kunu qawamin bil qist. O ju që keni besu Zotin, o ju besimtar, pra njerëz që kanë besu Zotin, natyrisht ata gjithë njerëzit do të jenë drejt, por sa ata që kanë besu Zotin në mënyrë ekskluzive do të jenë drejt. Nga sa ta thjesht për ta është thirrje ekskluzive nga unë Allahu Gjelle Gjelaluhu a jetin cilën e tërgum se Islami dhe gjithë pejgambert në thelbe kanë pos thirrjen e njerëzve për ta zbatu drejtsinë në tokë edhe postaj Allahu Gjelle Gjelaluhu mirë ma përveç ati a jetit ko Allahu Gjelle Gjelaluhu thët ja mërë kumë bila adër që Allahu ju urnon me drejtsi ju thët o ju që keni besu në surën Nisa o ju besimtar kunu qawamina bil qist bahuni dhe drejt bahoni dhe drejt, shuhada alillah, bahoni dhe dëshmoni, bahoni dëshmitar për hatër të Zotit, bahoni dëshmitar për hatër të Zotit, walau ala anfusikum, qofte dhe kunder vë të bejhtës juhi. Au il validejn, apo kunder edhe pëndve të pëndve të juhi. Au il validejn, u l'akrabin, ose të afrve të juhi. Allahu Gjelle Gjelalu, nuk e kalan thjesht qështën e drejtsis, e cila prej gjdo moment njeri unë, nuk e kalon të heshtur apo me pak ajete, por shumë ajete ka zbrit rrëth kësaj qështje. Edhe sikur Allahu Gjelle Gjelalu vetëm me një vend të kishtë zbrit, ose të kishtë përmend në Kur'an drejtësi, naturisë e dhe të ishte obligushme, por se nuk është qështja drejtësis në familje. Në fakt, është po që është shumë rëndësishme dhe Allahu Gjelle Gjelalu ka pas qëllim që... Me shumë ajete. Me shumë ajete kuranore. Me shumë ajete kuranore. Nuk është me të vetë një. Nuk është vetëm një ajete. Ku Allah në këtë përshamë, ole vala e në fusikum, ose kunder dhe vetës juj, edhe prindve t'juj, edhe t'afër me t'juj. Je kun ghanijen o fëkiran, që ose është dikush i afërn, që ose është i vashkër, je kun ghanijen fë Allahu, au la bihim Allahu, pra është a i cili e din këtë qështje, në dërën e si është, mës miri. Allahu Jalla Jalaluhu in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu awla bihima fala tattabi'u al-hawa ala an la ta'dilu pra mase Allahu pastaj po na thot mase ndiqni epshin e juaj që ju të mos bëheni të drejt mase ndiqni pra epshin e juaj në familje mase ndiqni egon tuaj egon kontet e kontet tuaja interesat e juaj ka interesa jeta është plot interesa përse të themi në farë mënyra të themi vetit musliman është e lehtë dhe alhamdulillah ne jemi musliman përse këtu është a islami cilin Allahu Gjelle Gjelalu dhe kërkan prej njeve nëse kur neve kur jemi në sfida, kur sfidohemi kur kemi interesat caktuara kur kemi nevojat caktuara atëher kur jemi dë drejt dhe atëherë Allahu Gjelle Gjelalu naturisht se kjo është prej njërave se sina i afrohemi Allahut Subhanahu wa ta'ala. Pra, o gjefendi, dhe thëtë të pamë shumë gjërat të rëndësishme që flitë rrëth drejtësit dhe Allah u gjellëshën hu me një fjallë kërkon nga ne që në gjdo por të jetës që jemi, në gjdo sferë të jetës që jemi, dhe thëtë kjo drejtësia duhet të jetë prezent të këni. O gjefendi, kur flasëm për drejtësin, si duhet të definojmë drejtësin në fakt? Shqo, ne themë se drejtësia prej gjdo definicion e lidhë me drejtësi natërështë ka të shumë prej shumë djetarëve për ajo që ka si me thonë gjatë hullumtimit kësaj teme është prej definicioneve ku në qofë se i marim dhe i zbërthejmë gjitha definicionet shofim se drejtësia lidhët në fakt natërështë e para drejtësia lidhër me Allahu Gjelle Gjelalu me besimin e drejtë në aspektin lidhur me kryusin. Me besim. Po, me besim. Drejtësia në aspektin, nga se Allahu Gjelle Gjelalu e qunë zulum apo pa drejtësi, shirkun. Kjo, dhe thëtë... Ti përshkujmë Allahu të shok. Po, ti bëjmë rival Zotit, të rivalizojmë dikam të në adhurime, apo në lutjet tona, apo në diçka që Allahu Gjelle Gjelalu e ka vetëm për, pra i takon vetëm Allahu Gjelle Gjelalu. Naturisht, kjo është ajo zulumja pa drejtësia e madhe. Pra, kjo është ajo, ku në që si marim pra ajetet kuranore, shohim që këtu është ajo burimi i gjitha dhe i gjithë drejtsis.
nga se në qofë se ne jemi të padrejt me kryusin ton, natyrisht pastaj mund të jemi të padrejt edhe me kryesat. Me gjitha tjera. Po, me kryesat. Mirë po, neve alhamdulillah si musliman e besojmë Allahun drejt, e besojmë qysh ashtu si që ajne na ka urdhru në librin e tij dhe na ka mësu në pejgamberi alayhis salam ta urdhërojmë dhe ta adhurojmë dhe ta madhrojmë Zotin ton. Dhe kjo natyrisht është çështje në vetë. Ne po sot do thotë më shumë po fokusohemi në drejtësinë lidhur në drejtësinë po themin horizontale, ku njerëzit janë njëri me tjetrin, ajo vertikale është pastaj në farë mënyra ajo lidhet më shumë me personin vetë se sa me shoqërinë. Dhe ne jemi duke folur për zhvillimin e shoqërisë. Pra drejtësia dhe roli i saj në zhvillimin e popujve. Nuk është thjesht, kjo është një çështje, por se kur është fjala tek definimi i drejtësisë, vrejmë se lidhur me apo në aspektin horizontal, në prizmin horizontal ku njerëzit merren me tjetrin, janë në raportet ndërmjerëzore. Aty vejmë se mund ta si më thonë prej mund ta definojmë me 3-4 pika ku shumë prej djetarve i kanë se këto dhe ato e qështja e dal emanat kanë thonë djetarët islam fra qure më vend e emanetëve. Emanet, fjala emanet, ne e kuptojmë fjalën emanet apo qua dhënia e emaneti është çështje e madhe. Po, domethënë është çështje e gjonjë, është temë vetën atë. Temë zbothen në tem, po se kjo hyn, do thotë e para çështja e dal emanat, pastaj thën u tërku dhulm, lënia e padrejtësisë, zulumit. Si më thonë, kjo zulumi apo padrejtësia është e kundra e drejtësisë, por neve në qëse për zbërthejmë vetë termin drejtësi dhe po mundohemi të definojmë pak më saksisht drejtësin, atëherë të ipën tërkullëdhën, pra të mos i bësh padrejt dikuj në aspektin, se vetë fjala padrejtësi në kupton në anën e kundra drejtësi. Pra, zulum apo padrejtësi është nuk është vetëm mi a marrë dikujt diçka, por prek shumë gjëra. Ajo prek shumë gjëra. Pastaj si element tjetër i definimit drejtësisë është elinsaf apo të jesh fer në farë mënyrë, të jesh mesatar dhe të jesh fer me tjetrin. Edhe kjo është drejtësi. Si objektivi drejtësisë apo në vetë në termin e drejtësisë hyn edhe ky element. Edhe ky element dhe pastaj ata el haq apo dhënia e asaj e gjërave që i meriton tjetrit. Që i përmën në hakut pra. Po, mi a dhën hakun tjetrit. Mi a dhën hakun gjithë gjë, por në këtë rast është fjara mi a dhën hakun njëri tjetrit. Pra t'ja japim drejten që i takon njëri. E drejta t'ja në që se ja marën ose ja në farë mënyrë, që se e marëm dikujt, është zulum, apo? E se kam zulum, por, që se dikant e më jamohojmë dikujt, jamohojmë dhe e privojmë prej asaj që i takon, në të rysë është padrejtësi. është padrejtësi. Hynë pra në termin, pra e ata e hak dhanja e të drejtës dhe mos primimi të drejtës që njerëzve u takojnë pa marë prasysh në qëfar elementit. Pra dhe syë, tash po për cekim për shumë këto një katër, si më thonë, elemente me cilat paka shumë gjithë detarët e marë lidhur me definimin e drejtësisë, se këto elemente e përbajnë drejtësinë. Dhe nuk është fjala veç drejtësisë, sikur se natyrisht kur përmend dikush drejtësinë, mund të shkojë mendja për shembull drejtësia në pushtet ose drejtësia në gjykim. Natyrisht janë këto brenda drejtësisë, nuk diskutohet apo. Por se është nuk është drejtësia e kufizuar vetëm në pushtet edhe apo në vetëm në gjykata. Nga se aty është ato janë vetëm dy elemente të drejtësisë, por drejtësia prek njerëzit në çdo moment. Ndoshta edhe kur je në shtëpi,
nëse nuk e jep dikujt e privon dikon prej apo je në punë apo je ndonjë për shkak ndonjë pozicion ndonjë drejtor apo shef ndonjë ke ndonjë pushtet caktuar dhe ti njerëzit i privon pra atëherë ke bërë padrejtësi ke privu Islami ka i thellë dhe në çdo portil saqë edhe pejgamberi sa më ka thonë do të edhe jep jo hakun edhe rrugës për shkak edhe nëse në rrugë se çfarë i duhet vepruar çfarë duhet të bëj çfarë duhet fol Padyshim, do thonë kjo është me këto po vrejnë në fam njëre se drejtësia prejk thuese gjdo element tjetës nga se thamë tash në qëfëse marim aty të e para kur thamë në prizmin e tash për shaman në prizmin e dhanjës e manete kjo është një prej ose qurës në vend të e manete Kjo është një prej elementeve shumë thelpsorë të drejtësisë. Ha, është për arsye se vetë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam na ka treguar dhe na thotë idha duyat al-amana fantadhiru sa'a, qofse kur të humbë maneti, pritni kiametin, pritni pra fundin e botës humbja e manetit. Këtë hadith e transmeton Abu Huraira dhe thotë e pyeta pejgamberin alajhi wasallatu wasallam, "Ma idha'atuha ya Rasulullah?" Si humbë ajo? Si ta kuptoj pra e pyet transmetuesi i këtij hadithi thot idha usnid al-amru ila ghayri ahlihi kur ti jepen çështet njerëzve që se meritojnë kjo është fantazë rusa atë pritani kiamet pra neve tash po dalim nat fazën e se si ndikon në fakt këtu po lidhemi me atë se e pam në përmjet ajeteve dhe shumë hadithet pejgamberi s.a.s. që nuk është koha gjitha me izbërthy dhe me i përmend nga se janë të shumë të smjafton koha por se tash kjo po e lidh kjo element po na lidh ma të se si a karën si kjo qështje në zhvillimin e popive në zhvillimin e shëqërive pëse sot për shambull ka popujnë cilët njerëzit jetojnë më mirë dhe ka popujnë cilët apo shtete dhe popujnë cilët njerëzit dojetën më keq këtu lidhët elementi i emanetit nga se pejgamberi a.s. në tërgoj se si humbë emaneti emaneti humbë atër ku njerëzit pra ju ipen postet apo ju ipen idha usni dhe qështjet njerëzve cilët janë meritor kjo është humbë emanetit dhe këtu pra shohim të shlidhet njërë tërthort me zhvillimin e popujve dhe me zhvillimin e shëqërive. Pse sot, për shambull, jetojmë një një kohë, por se njerëzit e endë, a jetojmë gjithë njëjtë, nuk jetojmë. Edhe vetë me një shtetë, në mandësht një shtetë nuk jetojmë gjithë për nga se këtu, ose shtetët, pse dikun të ka shtetë ku njerëzit dojnë të shkonë, dërsa prej disa shtetëve dojnë të ikinë. Po si që të ndohë, rakin të këne e për shumë. Pse? Për sy se kur humë drejtësia. Sko drejtësi, pa drejtësia është. Pa drejtësia e mbizotron. E mbizotron. Njerëzit humbin, dhe pastaj, si që pëndohë dhe të këne, kur ka orë një kohë, kur si dhe mos të rritë tonë, lypin vende ku ka drejtësi. Kene parasysh, ne jemi duke fol në prizmin apo në konceptin se si islami e të regon, mirë po kjo nuk është vetëm islami, më të merëm e vesh. Ta kuptojmë se gjdo popull dhe gjithë pejgambert kanë thirë në drejtësi, dhe drejtësia është, si të thamë, vlerë njërzore. Nuk është vetëm vlerë islami. Është vlerë njërzore, por se për fatë keqë, këtë drejtësi për cilën vetë Allahu Gjellëshanuhu në ajetët cilat neve i cekëm se në tregon ku në tregoj edhe se pejgamberti kam dërgu për ta muslimant e kanë humë drejtësi dhe vjen puna që muslimant shkojnë në vendet të cilat nuk jam islam edhe nuk jam muslimant por se kanë drejtësi ndër këtu i kemi defektin këtu është problemi dhe kjo është qështje që neve si musliman duhet shumë dhe naturisht edhe si hoxhallar, si njerës cilët kemi përgjësile e mësimit të islamit duhet të trajtojmë këtë qështje shumë nga se ka humbë hoxhë ndërum
ka humbë, kur humbë dikon drejtësia, atëherë vrej se njerëzit dypin vende ku ka drejtësi. Në fakt, Allah i madhruar thotë në këtë botë, në këtë dunjo, dhe pse dhe thotë ndoshta nga aspekti i besimit gabon, dhe thotë në besimin e tyre, përthëm, në fete ndryshme që janë, që i dimni, mi po përshkak që për hatër të asaj që punojnë me drejtësi, dhe thotë Allahu në këtë dunjo, këtë botë, dhe thotë, ju i pëtë, Jujipët dhe mirë, bereqet, dhe rrisë. Jujipët shumë shumë, ka për editarëve, që kërë më të mirë, rahimullah, kërë thotët Allahu nuk e ndihmon një popull të padrejt edhe një pushtet të padrejt edhe në qofë është musliman. Edhe pse i thotë vetës musliman? Neve i thotë vetët musliman, por sa jemi drejt. Sot sa jemi të shumë. Për arsye dhe ndihmë Allahu Gjelle Gjelaluhu, mungon, nuk dhutë, nuk... Pastaj dhe thotë, Për Allah e ndihmon një pushtet dhe një popull të drejt, edhe në qofë se nuk është musliman. Nëse nuk i ta po fesë islame. Nëse fesë islame. Në aspektin, i ndihmon në dy njën që ata të kenë mirëqenje, ju jep... Zhvillim. Po zhvillim, nga se... Perspektiv. Shqoni, pa për du të më këthin në fillim ku thamë se gjithë pejgambert, librat, kanë... Allahu i ka quë librat dhe pejgambert për këtë punë. Pikë është për këta. Pikërisht që njerëzit jetrojnë me drejtësi. Nga se drejtësia është bazament i çdo të mirë. Nuk mund të ketë mirëqenje, nuk mund të ketë jetë të këndshme në vende edhe në shtete ku s'ka drejtësi. Aty ku e ka hadithën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Për shembull, nëse marrim analizën lidhur me këtë hadith, gjendjen tonë. Gjendjen tonë si Kosovë, pse ka ne vedim që migrimet kanë ndodhë viteve të padrejtësisë së armikut, kur ka qenë armiku, por pse ato nuk pëndalën dhe përvazhdojnë me qenë? Kur jemi të lirë. Të lirë jemi. Kur jemi të njëjtë. Neve armisë nuk i kemi, armisë sërbëslavë nuk i kemi që na, cilët na kanë dhënu për shekuj. Pushtuar. Për mi, pushtuar nda ta një shekull edhe ma tepër kemi pas gjithmonë, për, ato migrimet që kanë ndodhë, ato ikjet prej këtij vendi që kanë ndodhë, ato kanë qenë të kuptueshme se kanë qenë nga vetë padrejtësia të cilën ka qenë shkaku kryesor. Po padrejtësi të ndryshme, domethënë dhunë fizike, dhunë psikologjike, kështu me radhë, padrejtësi. Po tash kur jemi në liri dhe jemi në pse po vazhdon. Kjo po ndodh për arsye se nuk po gjykohet me drejtësi. Pse për arsye se njerëzit, për arsye se pejgamberi a.s. thot, ku të humbë emaneti, andaj ka humbë emaneti, ju është dan njerëzve të cilat nuk meritojnë, një ndonë postet ndryshme, që nuk i meritojnë, dhe hum ka humbë emaneti. është interesant se ky hadith e prek një element të fort të drejtësisë në shoqëri, por në qo se e shofim dikun dhe kam lexuar se në fakt e kam dëgjuar një për profesorëve kur e spjegon të këtë hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i dha dhujja të emane kur të humbe maneti atë e pritën i kiametin dhe e borera tha kur humbe maneti tha kur t'i jipën qështjet apo kur t'ju jipën postet njerës që cilët nuk e meritojnë profesori isha në student e spjegon të këtë hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe tha se prej mënyrave se si është shkathu në bashkimi sovjetik, pra në viteve 70-80 kur ka qenë, dhe në thotë ajo lufta dhe pas të 90-ën, viteve të 90-ëve ka përfundu në fund të 90-ëve ajo superfuqi botërore, mënyra ka qenë që në dhomë, e shpjegonte me disa dokumente, me disa intervista që i kishte marë këtë hadith dhe të zbaton të në praktik që është zbatu në praktik që janë zhdan në atë shtetë nuk janë dhan postet njëzve që s'kanë qenë meritor dhe të kështu ka shku të u shkatru ka qenë kjo definicion kjo ka qenë definicioni për shkatrim edhe kështu shkatrohen në fakt popujt dhe shtetet edhe në fakt neve në gjose marim në vendin ton ne kemi marë formullë të gabume nga se kështu shkatrohen shtetit dhe ne në që se mendojmë se zhvillohemi si shtetë, si shëqëri zhvillohemi duke zbatu këtë humbje me emanetit dhe duke u dhonë pra
poste, duke u dhënë pozita, duke u dhënë çështje që njerëzit nuk janë, pra njerëzve të cilët nuk janë të meritorë për to, atëherë na vetëm kemi më shkatërruar edhe më shumë. Nëse historia po tregon që me këtë formulë shtetet të mëdha janë dobësuar dhe shkatërruar. Ndërsa ne po dalim u zhvillu, atëherë është Hoxha vjen kur jemi të drejtësia dhe pasia dhe koha neve fort edhe s'puna premton shumë. Është një temë me të vërtetë që meriton të flitet edhe më tepër, po cilat janë prizmat e drejtësisë që ndikojnë në shoqërinë tonë? Po normal drejtësia natyrisht nëse marrim elementin apo prizmin e gjykimit, për shembull, tash një prej çështjeve që na vet e vujmë, për shembull, të çështja e gjykatave, për shembull, ku shpeshherë janë edhe të padrejta, shpeshherë edhe janë çelun rol kryesor të një tjetër njerëzit. Pra kjo është pejgamberi sallallahu alajhi wasallam na thotë se kësaj përket gjykimit dhe sa përket gjykatësve, të cilët dajnë drejtësinë mes zënkave dhe problemeve që kanë njerëzit dhe padive të ndryshme që ndodhin mes njerëzve, që rëndom është normale kur ka njerëz, pra ndër njerëz është një çështje njerëzore që ndodhin mos pajtimet për çështje të caktuara, atëherë ajo mbarret prej gjykatësit ku shkon në gjykatë dhe kjo është një element shumë i rëndësishëm apo krucial, mund të themi, thelpsor për me qenë, si me thonë, për zhvillimin e popujve dhe zhvillimin e shoqërisë, e shoqërive. Andaj, për atë arsye, Allahu edhe Muhamedi a.s. në një hadith, duke dashtë me u tregu gjykatësve të cilët merren ekskluzivisht me ndarjen e drejtësisë mes njerëzve, thotë se dy gjykatës do të jenë në xhehenem, njëri do të jetë në xhennet. Ai që do të jetë në xhennet është ai i cili e din të drejtën dhe gjykon me të. Pra e din drejtën, e ka kuptu drejtën dhe gjykon me atë drejtë të cilën a e ka e din. Dhe kjo do tjetë thot në gjennet, dërsa dy të tjerë do t'jenë gjehenem. Dhe natyrisht, Muhammed A.S. nuk e ka thonë këtë qështje vetëm si fjesht si thonje, përse kjo është një rëndësishme nga se tjetëri ata që do t'jenë gjehenem, do t'jenë njëri i cili e din drejtën dhe nuk gjykon me ta. Pra e din që filani është gabim dhe gjykon favor të ti dhe e din që ai tjetëri nuk është gabim dhe në disfavor të ti dhe ndaj kjo dhe tjetë në gjëhenem dhe dhe të ndëshkohet nga anë Allahu Gjellëshanuhu edhe tjetëri ai cili nuk e din drejtësin dhe nuk gjykon me të, pra është injorant, andaj injorantat nuk ban mu marë me këtë qështje, pra edhe në qasë e atë qëllën e ta prap kanë gabu nga se kjo është ai grupi cilin Muhammed A.S. pra nuk din dhe dhe më thonë dhe gjykon me tek njerëzit me padije. Andaj edhe kjo është i dënuar nga ana Allahu Gjellëshanu. Dhe kjo është ndosht drejtësinë ndaj njerëzve të dëgjosh ndaj njerëzve është çështje shumë e rëndësishme. Andaj këtë rast edhe unë si hoxh natyrisht bëj ftesë gjithë gjykatësve të cilët ndajnë drejtësi dhe kanë këtë detyrë, këtë pozitë që natyrisht është shumë e ndershme, është shumë kanë mund ta fitojnë xhenetin, por në anën e kundërt mund ta fitojnë ta humbin xhenetin dhe të shkojnë në dënimin e zjarrit, dënimin e xhehenamit, cilën natyrisht askush prej neve botës tjetër nuk mund të ikim. Andaj këto janë ose ky është njëri prej prizmave, por në prizmin cilin po vujmë gjithashtu hoxh i nderuar është që çështja e gjykimit në aspektin apo prej prizmit të udhësisë, pra gjykatësit pastaj paria udhësit janë drejtë. Shqoni, prej çështjeve neve e dim se si është gjendja, natyrisht ne cekëm që nuk ka migrimi po vazhdon, do të thonë njerëzit rinia, ne jemi edhe ti edhe unë jemi gjithë dëshmitar nga se kemi për çdo ditë kemi kontakte me njerëz të ndryshëm dhe po e vrejmë që njerëzit presin viza për të ikë prej këtij vendi nga se s'ka drejtësi. Kjo është problem, s'ka drejtësi dhe prej njerëzit janë duke ikë prej pa drejtësisë, nga se po të kishte drejtësi nuk do të ishte kështu gjendja. Andaj, nuk ku servohet ajo se ajo padrejsi, prej kujt është duke u servu, është natyrisht prej ata të cilët kanë pushtet. Nëse ata të cilët nuk kanë pushtet, nuk kanë mundësi, në fakt, nuk kanë mundësi të kenë
do të thënë nuk kanë mundësi të bëjnë padrejsi, atë padrejsi të bëjnë ata të cilët kanë forcën e pushtetit. Edhe forca e pushtetit në këtë rast, psikot për shembull, një prej mënyrave se si po ndodhet dhe si ka ndodhur edhe më herët, për cilën edhe Muhamedi alayhissalam na ka treguar, për shembull të gjykohen njerëz e dopt, ndërsa ata të fortit të anashkalohen. Të anashkalohen, të ikin ligjit. Dhe kjo ndodh në fakt shoqëri. Ne me shoqëri që e vujmë këtë element, e vujmë këtë dukuri negative, e vujmë këtë, si në famyre, këtë jemi të gëvujt për e këti kanceri. Ku njerëzit që me pushtet, njerëzit e fort, për ta nuk ka drejtësi, për ta nuk ka gjykim, heq fare. Ndërsa për ata që ka mundësi, për që e më do, për ta, ata i Muhamedi sallallahu sallam në një hadith, një rast, në fakt, Usama ibn Zejdi, njëri prej sahabëve të mëdhenj, pejgamberi sallallahu sallam, ka qenë prej një fisit madh, ben Mahzum, edhe ndodh një ndodhi, ku njëra prej grave të ati fisit madh, kishte vjedh, kishte bërë një vjedhje. Edhe natyrisht, Usama ibn Zejdi, ende nuk e kishte kuptu çështjen e drejtësisë mirë. Atëherë kuptoj kur ndodhi kjo, shkoj tek Muhamedi sallallahu alajhi wasallam për të ndërmjetësuar. Ajo ishte një grua me pozitë në atë fis ishte prej grave të cilat kishte pozitë në fis, ndoshta mund të ketë qenë ndonjë që ka pas babën apo prindin apo edhe mund të ketë qenë e Paris së asaj aty fisi. Edhe Usama ibn Zejdi, ky sahabi, shkon për të ndërmjetësuar të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që të mos ekzekutohet pra dënimi ndaj saj. Në famyre, dënimi i vjedhjes ndaj saj. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë rast e merr shumë me seriozitet, ka se e vrenë që edhe në shoqërinë ku ishte gjallë ende më i drejti gjithë njerëzimit Muhamedi alayhisalam vrejnë që dikush përdon prej njerëzve cilat jam tuk e jetu me tonë përdon me ndërmjetësu për një qështje, për një padrejtësi që të bëhat një padrejtësi vetë prej Muhamedi alayhisalam. Andaj delin në masë në popull dhe e mban një fjalim para njerëzve dhe thot që është të qështje, thot a e dini, thot se i janë shkatru popujt para nesh, popujt para jush, pse, për çka janë shkatru, thëtë më prasu se, thëtë idha sëra ka fihi mulgani të rëkuh, më prasu se, kur dhithte, apo kur bante ndonjë krim, ndonjë i pasur dhe ndonjë i fort, e lenin, e anashkalonin, nuk e zbatonin ligjin të ki fort, u idha sëra ka fihi mulgadhaif, e kama e lëkant, për dhe në kur e bante një gjatë tijil, një i dobet, pra ja e ekzekutonin apo e qonin, si me thonë, në vend atë ligjin kunder ati të doptit. Dhe i thatë, vëllohi, a e thonja e madhe e Muhamedit alayhissalam, ku ban bej për Zotën, se thotë, vëllohi, për Zotën, si kur vajza ime e Fatimia të vjetë dhe t'ja preja dorën edhe asaj. Dhe këto e të vrejmë se këtu vrejmë drejtësinë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam edhe mësimin për gjithë muslimanët të cilët pretendojnë dhe donë të jenë në grupin e pasuesve të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam në këtë botë dhe pastaj që të jenë me Muhamedit sallallahu alaihi wasallam në xhennetet Allahu xhalla xjalaluhu, duhet që të ikin prej kësaj dukurie, pra që të jenë të drejtë si ndaj ati të fortit, si ndaj ati të doptit. Andaj, si ndaj të pasurit, si ndaj të doptit, si ndaj të vashurit. Dukë mos shikur asë kërëzit, kjo është një dukuri prej cilës neve në duhujnë, të andaj, duke pa, dhe më thonë, hadithet, duke pa shumë tekste islames, cilat tekste fetare, cilat neve në mësojnë se kjo është një dukuri, ku nuk duhet të ndodhin të këtë muslimant. Me për fatë të këtë që kjo ndodhë të muslimant. Dhe në qëse merë që qënë ka shtete që pare nuk gjukojnë, apo janë në famyre, mirë po kanë arrit që të bëjnë drejtësi edhe të qëjnë drejtësin si për ato që është i pasur, si për atë varfënin. Andaj, për të folë për drejtësin, ka shumë, përse
Kurse këto janë disa prej elementeve. Ishin do këshilla me të vërtet Hoxha Efendi që ja vlen ti ndëgjojmë, përveç se ti ndëgjojmë jo, po ti i vëjmë edhe në praktikë në fakt. Ne lusim Allahun e madhruar që ti jemi nga ata që Allahu të jetë i kënaqur. Dhe kënaqësia e Allahut është atëherë kur ne jemi të drejtë në çdo sferë të jetës. Prandaj ju falenderojmë shumë për ardhin këtu në misionin ton dhe për të diskutuar këtë temë që e lusë Allah në gjelëshan të shpërblej juve. Amin. Inshallah do të takohem edhe në misionin tjerë, Hoxha Efendi, deri në misionin tjerë, inshallah, mirë pafshim. Faleminderit për ftesën, ishte kënaqësi të jemi mirë. Ditë natë mirë. Faleminderit, Hoxha. Të nderuar të rishikues, vëllezër dhe ju motra, prandaj ju falenderoj dhe ju përshëndes me përshëndetin islam, unë shqipron salamat, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Deri në misionin tjerë, ju lë në mbrojtjen dhe mëshirën e Allah xhallahu.